Jam motorizëm i madh vjen të Serbia, që nuk daton vetëm në këtë Europian, por ka shumë vite, pavarësisht se në ekipin e tyre ndonë e lojtar me cilësi fantastike dhe që luajnë në ekipet të mëdha në këtë vend, e kanë më shumë mendje për të dalë me parudha kundër shqiptarve se sa të përkushtohen vetes. Në mbrëmjen e djeshme, Serbia ka luajtur kundër Danimarkës dhe në rast fitore do të kishte kaluar më tej dhe do të kishte kualifikuar nga faza e grupeve të Europianit, por pas barazimit, Serbia është eliminuar. Megjithatë, amatorizmi i madh në këtë kombëtare ka qenë fjala e parë e mediave botërore. Besojeni ose jo, por lojtarët nuk e dinin se kush do të luante në fushë, teksa hynë në stadium një orë gjysmë para ndeshjes, siç është rregulli i UEFA-s, futbollistët nuk e dinin ende formacionin zyrtar. Më pas me anë të telefonit të Vlahovic, në një moment, teksa gjendeshin në fushë, ata kanë hapur më njëherë faqen zyrtare të UEFA-s në celular, për të parë daljen e formacioneve zyrtare, si të ishin tifoz. Vetëm aty, do të kuptonin se kush do të ishte 11-a titulare. Kulmi i amatorizmit që vjen nga Serbia është fjala e parë në media sportive ndërkombëtare.